Një javë larg nga dita e parlamentarëve të 11 majit në Parkun Olimpik Feti Borova kanë bërritur rreth 144.783 pakos zgjedhore me vota nga emigrantët shqiptar. Sipas të dhënave zyrtare të publikuara nga KQZ, rreth 221.000 pakos zgjedhore janë tërhequr nga emigrantët, nga 245.000 në total. Për të gjithë emigrantët në 85 shtete të botës, të cilët nuk kanë tërhequr pakos zgjedhore, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bën me dije se afati maksimal është deri në datën 8 maj. Në të kundërt, zarfet do të rikthehen në Shqipëri. Ndërsa qytetarët që kanë tërhequr pakos zgjedhore duhet që pasi të kenë votuar ta nisin zarfin përmes kompanisë kontraktore sa më shpejt, pasi çdo votë e cila mbërrin në territorin e Republikës së Shqipërisë pas orës 19 të datës 11 maj do të jetë e pavlefshme. Përtej angazhimit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kompanisë kontraktore DHL, por edhe ambasadës shqiptare në Greqi, shteti helen vijon të mbetet një zonë problematike për sa i përket marrjes dhe dërgimit të zarfeve. Shtetet të tjera ku kanë bërritur më shumë zarfe janë Italia, Gjermania, Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që zarfe të mbërritura sipas qarqeve, vendin e parë zë Tirana, më pas vjen Fjeri, Durrësi, Elbasani dhe Shkodra. Zarfet po monitorohen 24 orë nga kamera sigurie dhe përfaqësues të partive politike, ndërsa do të hapen në 11 maj, atëherë kur do të numërohet edhe vota e qytetarëve që kanë votuar në Shqipëri.